עושה את העליה מרגזים. אמייזין. ודן הדמו עשיתם מגויה בנים. זה גם פעלה את הדוקומנטרים, אני יודע. Nein, hip hop. Kann nein to park. Please. Schade, dass wir da gehen. Das können wir sehen. Absolut. Absolutna segna. Asnion, mir fand du schon zu dreck. Schade, dass wir da. Asnion. Sie da mal segna, nur ne egne ne kommt. Kem dhimë jetë këtë shpini ka dhonë e këta. Dhe ajë tjetër që përna të lene shpifë. Dhe ajë tjetër, po dhe i regulojnë. Dhe dy dhe i regulojnë. Po ta premtoj. Dhe i regulojnë për qefe. Dhe këta është koha më javë regulu. Këta që ljoftoj me breza. Brez pa mbu dhe. Qa do që do qovë mesën këton ki mos? Sa me stres e kam dojnë. E? Sa me stres e kam dojnë. Nëse që do bëhet mirë, dhe qa do qovë më ki hafer. E, dimë në shansë. Jo hafer, po më ki qëto, që? Ora, për dolaj, në rrësë. E, mos, s'ka shansa. Dhe më ne di qëllimi, po është. A zvjen shpreja, jo.